want to really see something that said, take a look at what happened. Kandidati pritshëm republikan për president të Shteteve të Bashkuara Donald Trump është jashtë rrezikut për jetën pas disa të shtënave me armë zjarri që ndodhen teksa i fliste në një miting në Pensilvani. Shërbimi sekret bëri të ditur se një person u vra në audiencë dhe dy të tjerë u plagosën rënd. Agjentët që qelluan për vdekje autorit në vend ngjarje thuhet në komunikat. Trump tha se u qellua me një plumb që i shpoi pjesën e sipërme të veshit të djathtë. E kuptova më një herë se diçka nuk po shkonte. Kur dëgjova krisma të shtëna dhe me njëherë ndjeva se plumbi po çante në përlëkur, shkroi Trump në llogarinë e tij në Truth Social. Ai falenderoi shërbimin sekret dhe organet e tjera të zbatimit të ligjit për reagimin e tyre të shpejtë. Është e pabesueshme që një akt i tillë mund të ndodhë në vendin tonë, tha ai, duke i shprehur ngushëllime familjes së personit të vrarë në tubim. Agjentët e shërbimit sekret e larguan Trumpin nga skena me të dëgjuar të shtëna, duke e larguar me një automjet. Trump duke i gjakosur në njërën pjesë të fytyrës. Policia e armatosur doli në podium me njëherë. Trump, kandidati pritshëm i partisë republikane për president në zgjedhjet e ardhshme të nëntorit, po u drejtoi mbështetësve të tij në Butler të shtetit të Pensilvanisë, kur ndodhi incidenti armatosur. Media si CNN dhe BBC raportojnë se ngjarja po hetohet si tentativë për atentat. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha gjatë një adresimi se është mirënjohës që Trump është mirë. Lutem për të dhe familjen e tij dhe për të gjithë ata që ishin në tubim, ndërsa presim informacione të mëtejshme, tha Biden. Ne nuk mund të lejojmë që kjo të ndodhë. Nuk mund të jemi kështu. Ne nuk mund të pranojmë këtë, shtoi Biden. I pyetur nga një gazetar nëse beson se incidenti ishte përpjekje për atentat, Biden tha, dua të sigurohemi që i kemi të gjitha faktet. Zëvendës presidentja Kamala Harris tha se një ngjarje e tillë duhet të dënohet nga të gjithë.